بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وموالاه. فلنذرون ذا الأفضل من الله عز وجل نذرهم صلوات بمحمد صلى الله عليه وسلم بفاميلة نتي شوك تتي dhe mbi të gjithë ata që ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit dhe lutim Allahun Azza wa Jall që të na mundsojë ta kuptojmë hakun dhe të pasojmë atë dhe të kuptojmë të kotën dhe të largohemi prej saj. Ne kemi folur në takimin e kaluam diçka për emërtimet e shkencës së akidës edhe diçka për emërtimet e bardhësve të asaj akide. Sot kena me fol shkurtimisht për burimet e akides, që quhen masadhir al-aqida al-islamia. Do të thot burimet, tash mujna mi shtjellu në dy aspekte. Në një aspekte që flasin masadhir e teshri' al-islami, burimet e fes islamen përgjësi, si në aspektin akides, në aspektin legislaturës, në aspektin edhej për të kështu më radhë, edhe burimet e akides në mënyrë të veçan. Kur flasin për burimet dhe më thonë e islamit, e argumentimit në fejnë islamit, ato jenë katër, në të cilat ka shibë hëll ijma, thuaj se ijma, ato jenë Kurani, suneti, ijmaja, edhe kjasi, analogia, me përjashtim të dhahirive që nuk e futin këtë fundit në argumentim, e do të thot e ulemaja, sikur se imam Nevoi, rahimullah dhe tjertë, kanë thonë që do të thot khilafi, përjashtimi që e bëjnë dhahirit të kjasit, nuk pranohet. Do të thot, për këtë shkak, ata nuk e pranojnë kur dikush si pranar argumentet e tyne që i ndërtojnë bi kjas, edhe thot këto nuk pranohet, nuk i futin ata persona në khilaf. Që do të thot, nuk përmenin se kanë këtë meselë khilaf. Për shkak se ata që e kanë kundështu, janë prej dhahirive të cilët nuk e pranojnë këtë parim. Për këtë shkak, ulemoja kur thojnë dhe kjo mesele ka ijma, apo ka meselja hukmin që shto, thot edhe me këtele fifihi ahad, nuk ka kundështime mes askujt, nuk e kanë për qëllim që dhahirit hinë aty, sepse ata shpeshere kundështujnë. Po dhahirit nuk hinë për shkak se nuk pajtojnë njënën për bazave të legislaturës që është el qiyas. Kjo ka të bëjë më shumë me usul e fiqh dhe me fiqh. Ndërsa kur flasim në akide, bazat e argumentimit, kanë thonën el-Bejhaqiu, i cili ka vdekur në vitin 458, Abu Bakr el-Bejhaqi, ka thonën huma aslani la jekhtelif fihi mathnan. Thot ato janë dy parime, dy baza, që nuk mund është mi gjithë dy musliman të cilët diskutojnë se a jenë të vlefshme në argumentim a ju. Thot kitabullahi wa sunnetu rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Ato janë libri Allahut azza wa jall, Kur'ani dhe suneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Të njëjtën fjalë e kanë trashëguar dhe e kanë thonë shumë prej ulemave. Baza e kësaj është fjala e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që hadithin në esencë transmeton Tirmidhiu edhe të tjerët, po ky tekst që do ta them është tek Hakim. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ka thonë taraktu fikum ma in temessaktum bihi, në një lafëz, në një tekst. Në një tekst edhe ka thonë ma in i'tasamtum bihi lën të dhillu ba'di e beda. Ju kom lënë dy gjëra që nëse kapën i fort për tu, dy transmitimet e kanë parafërsisht një t'in kuptim. Lën të dhillu ba'di e beda, kur nuk keni me dëvju dhe kur nuk keni me lajthit dhe s'keni mu largun nga kjo rrugë. Aja, ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, është kitabullahi wa sunneti. Thot, libri Allah të zogjel dhe suneti janë. Për këtë shka, kjo është bazë në kreje i cenet, për në mënyrë dveçant në akide. Po ulemaja e kanë shtite këto burimet, prej cilave mirët akidja, e kanë futën edhe el ijma'a. Ijmaja. Ijmane kujna, ijmane tre shekujve të parë, e në kryet ty në të sahabëve të pejgamberit, sallallahu alaihi wasallam. Tash na pohim në zbërthimin e këtyve që e tham në mënyrë të përgjithshme. Kur folim për burimet që kanë të bëjnë me akidën, kur argumentojmë çështjet e besimit me to, ndahen dy lloje. Burimet bazike, bazore, që quhen al-masadir al-asliya apo esasiye, burimet bazore, e që ato janë Kurani, Suneti, edhe ijmaja, për shkak se ijmaja nuk ka mundësi mu ngrit vetëm se në Kur'an dhe në Sunet. Edhe hin burimet dytësore apo ansore, e ato janë el-masadir el-far'ije, ato janë
الفطرة السليمة هذا العقل الصحيح. ناتور شمرية بوستر هذا ما عندي شندوش دطت كور أرغمنتوي من عقيدة أرغمنتوي من بوريمة بازي كشي تاكم قرآن والسنة ذا إجماع هذا من بوريمة دوت سورة أعطوين ناتور شمرية بوستر هذا ما عندي شندوش ديريكتو نكو خلاف مس أهل السنة والجماعة مس atë veç e besojnë se Allahu Azza wa Jalla është krijuesi i tyre dhe mes atë veç e besojnë se Kurani është libër i zbritur nga ana e Allahut Azza wa Jalla. Me përjashtim të atyve të cilët e kanë shpik burimin e tretë, e që nuk kanë ekzistuar kohët e pejgamberit. As kohë sahabëve kanë ardhur pak më vonë. Është edhe një burim për burimeve të argumentimit në kapitujt e Esma edhe As-Sifat, të emra dhe cilësitë e Allahut Azza wa Jalla. Ajo është i thonë sipas termet shëriatik ajo quat el methelul a'la, shambulli me i lartë, që është përmenë kuran dy herë. Walillahi el methelul a'la fi semawati vel ard. Ati i takon shambulli me i lartë në tokë dhe në qijë. Ky shambulli me i lartë në terminologjin e ulemave është përdorë sikur el qiyas el aula. I thojnë analogjia, qiyasi, aula, qysh me përkthy në shqip mja për shtatë, dhe të thotë shambullin për marë e tani ju gjueni termin. Shambulli është nëse për një krijes, pe krijesave, të pasurit e një cilësie, e pasurën dhe ngritate, qajo cilësi, kë mundet me pas, dhe mundet mos me pas, ndërsa Allahu Azza wa Jalla gjithsesi do të me pas atë cilësi. Apo kuptoni? Ose e kundërta, nëse dikush nënçmuhet në rrafshin njerëzor, nënçmuhet nëse e ka një cilësi, edhe ajo cilësi kur përmendet, për shembull, shembulli është el-gjunun, çmenduria. Kërkush nuk lavdohet që është i çmendur apo. Nëse kjo cilësi të krejt uqala al bashar, të krejt njerëz të mëshëm, or cilësi që është nënçmuese për atë person, atëherë na e dim se Allahu Azza wa Jalla është ai që fillimisht do të largohet prej kësaj cilësie. A e kuptuat që sa i thonë el qiyas al aula ose sipas termit shariatik el mathalu al a'la. A e kuptuat? Kjo ka të bëjë me kapitullin Esma edhe As-Sifat, për këtë shkak këtu në këtë renditjen tonë, veç e ceka, ndërsa nëse do me Allah Azza wa Jalla me spjegu një libër në akide, që fletë për emra dhe cilësitë e Allah Azza wa Jalla, atëhera ajo është bazë e kapitullit, ku na, aty ku nuk ka, do në thot, pju jepi dhe disa informata ansore, aty ku nuk ka tekst, nuk ka ajet edhe hadith, ato sene që ka vinë, dhe inveshën Allah Azza wa Jalla, ose kanë me qenën emra, nësë janë emra, të të me qenën Kur'an dhe në sunet. Ose kanë me qenën cilësi, edhe ato të me qenën Kur'an dhe në sunet. Ose kanë me qenën babu el ikhbaru anillah. Kapitulli i lajmeve që lajmëran dikush kalëzën për Allah në zhujë, dhe ky kapitull do të thot ato termet që për shemë në thojmë se Allahu azhujë është prezent, apo el mevgjud. Allahu nuk ka emër që është el wajid apo mevgjud. Dhe nuk ka një cilësi tillë në Kur'an, kërkon. A me mohuna këta? Ja. Kjo, veç e këthejmë të shajo regula që e cekë më herët, edhe thojna jo wajit, po i thojnë ata në ilm el-kelam, wajib ul-wujud. Do të thotë, qenje egzistuese e patjetërsushme. Krejt tjerat mujnë më konë dhe mujnë më smukon, Allah Azza wa Jalla nuk ka mundësi më smukon. Apo kuptan? E kjo ka të bëj me atë kapitull. Kjo ka të bëjë me atë kapitull. Kjo nuk është bash ajo që kërina të full për të tash. Pas i kuptum, parimet bazë, ose bazat e argumentimit, ato janë Kurani, Suneti dhe Ijmaja, atër të kuptojmë ka një se qka është Kurani, fillimisht. Kurani është fjale Allah Azza wa Jalla. Ka thonë Allah Azza wa Jalla surën të ube, faqin e parë, në fundë. وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله. Nëse dikush nga pabesimtarët, mushrikët, kërkon leje, kërkon afatizim. Është për shembull ata katër muaj kur ka ardhur ndalesa që mos me hinë në Mekë mushrikin. Thot Allah Azza wa Jalla, nëse kërkon leje që më çndru edhe pak më gjatë. Po thot hatta yasma kalam Allah, që ta ndëgjon fjalën e Allahut. Kjo është i vetmi ajet ku Allahu Azza wa Jalla Kur'an e qunë fjallën e ti, fjallë e Allahu Azza wa Jalla. Edhe ulemaja kanë thonë, Allahu Azza wa Jalla në Kur'an,
kur janë vesh disa sene vetës së ti, janë ajo veshje, tash po them, është dy lloje. I thojnë idafetun haqiqie o idafetu të shrif. Ajo veshje i buhet se diçka është reale dhe ekzistuese, sikurse hatta yesma kalam Allah, derisa ta ndëgjon fjalën originale të Allahut Azza wa Jall, që do thotë Allah Azza wa Jall ka folur me këtë fjalë. Edhe ajo veshja simbolike për me kallzu vlerën e saj. Ajo është sikurse Allah Azza wa Jall ka thonë naqat Allahi lakum aya. Për shembull, tek populli i Salihut kur ja kanë nxjerr prej atij gurrit atë devën, e Allah e ka thutë që është devja e Allahut që ja ka dërguar si argument juve. Do të thotë me kallzu vlerën, edhe me kallzu që Allahu prej një gurri ka nxjerr një devë gjallë, e që ajo më njëherë ka mbetë me barë, kështu kështu me radhë që janë tregimi. Apo çabës i thojnë Beitullah, shtëpia e Allahut Azza wa Jall, ose në përgjithësi xhamive i thonë shtëpia e Allahut Azza wa Jall. Jo, që aludon se kjo është vendi ku Allahu Azza wa Jall çka kuptohet me shtëpi, tash mos them që shtëpia vend ku banon njeri. Nuk e ka çet kuptim kur përdoret me Allahun Azza wa Jall, apo? Po ka për qëllim me kallzu vlerën se Allahu Azza wa Jall prej krejt tokës e ka veçuar dhe e ka ndëruar këtë vend. Ndërsa kur ka të bëjë me librin e Allahut Azza wa Jall, me fjalën e Allahut, nuk është e kësaj lloje, por me kallzu vlerën e saj, por me kallzu realitetin se kjo është fjalë e Allahut Azza wa Jall. Kurani është kelamullahi gajru makhluk, ulemaja se lefet, më njërë e kanë definu. Ka thonë fjale Allah të zogjel, që nuk është kryes, nuk është e kryume. Minhu bede, u e ilejhi e ud, nga Allahu ka fillu, do thotë Allahu a zogjel ka full me te, u e ilejhi e ud, tek aj ka mu këthy. Ka orë hadith, pejgamberi sallallahu aleyhi sallam, thotë pejgamberi aleyhi sallam, Allahu a zogjel nuk e bën kiametin, për deri sa nuk e ngrit fjallën e tina, fjallën e tina nga gjoksat e njerëzve edhe nga librat, do të thot është përshëllë nga Kur'ani. Do të thot nuk bëhet kiamet, për këtë shkak ulemaja se leve dhe kanë shti në definicion, që do të thot prej atina, Allahu Azza wa Jall është ai që ka ful, pas taj ka zbrit Gjibrili dhe kështu më radhë, thot edhe i lejhi ja ut të kaj këthejhet në fund të dynjesë, kur bëhet kiameti. Thot ulemaja thojnë, wa enzelehu ala rasulihi sallallahu alaihi wa sallama wahjen, dhe ja ka shpall pejgamberit të ti, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, këtë rast, wahjen shpallje. Me fjallën wahjen, i nxjerrin gjdo iluzion, gjdo ëndër, gjdo sen që mundet dikush me pa, edhe mi anvesh se kjo është shpallje. Ja, do të me qenë shpallje e qartë, sikur se qysh Allahu azza wa jall, e cek, në Kur'an thot, inna auhajna ilejk. Kjo është ajeti në surën Nisa. Ne të kemi shpallur ty shpallje, wahji, ty, pastaj dhe pejgamberve, pejgamberve tjerë, që do të thotë të më konën Kur'ani shpallje. Kushti tjetër që kanë qitën, ulemaja, ose në, për më plëcu definicion i Kur'anit, kanë thonën është el muta'abbedu bi tilawatihi. Që adhuruat Allahu Azza wa Jall vetëm me ledzimin e tina. Nuk ka libor që vetëm ledzimi i shkronjave tina është në vete i badet me përjashtim të Kur'anit. Që me nxjerr edhe hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, qofshin hadithet fjalë pejgamberit, po qofshin fjalë të Allahut azza wa jalla, quhen hadithe kudsie. Pastaj muhtarazat janë këtu atë në definicion atu far çka nxjerrën prej definicionit. Ka thonë ulemaja prej seneve që e plotëson definimin e Kur'anit, se çfarë është Kur'ani, thotë el mahfudhu bi hifdhillah. Kurani është ai libër që Allahu Azza wa Jalla ka marrë mbi sipër rrugën e tina. Qysh ka thonë në surën Hijr ajeti 9, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, ne kemi zbritur Kur'anin dhe ne do ta ruajmë atë. Disa ulema kanë shtu edhe një kusht tjetër. E ajo është el an ya'jaza al bashar an ya'tu bi mithlihi. Që të jenë të paaftë krijesat që ta sjellin diçka të tillë. Këto nuk e kanë cekën ulemaja selefet këtë shtesë në definicion. Kjo ka ardhën kuhën e atyve të cilët quhen ehlul kelam. Ata të cilët janë mirë me shkencën e kelamit, e kanë shtu këtë sepse te këta nuk ka mundësi me ardhë dikujt na pejgamber lëku pa mucjize, pa mrekulli. Do të thotë ata zbret shpallja mbi një njeri, edhe Allahu e nderon ata me pejgamberlëk, ata ndalën thonë ku i ki mrekullit, ku i ki muajzizën, ku i ki ajat. Si nuk ka
thonë neve nuk na obligohet me pasu atë, për shkak se Allahu Azza wa Jall, çdo pejgamberi që i ka zbrit shpalli, ja ka jep ka një argument, ka një mojgjize, ka një mrekulli, që tjertë s'kan me pas mundësi me pas atë. Për këtë qka ka ta kanë shti kusht që Kurani është diçka e llojit që nuk ka mundësi tjetë mi bëri val. Aja nuk ka pikë dyshimi se është ashtu. Edhe Allah Azza wa Jall ka thonën, se kulle in ijtema'at al-insu wal-jinnu 'ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an la ya'tu bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira. Në surën Isra. Thuaj njerëzve dhe gjinëve që nëse mujnë me ardhmë në diçka sikurse Kur'ani, diçka të ngjashëm. Thotë edhe nëse ndihmohen me njëri tjetrin, kur nuk kanë mundësi me ardhmë. Do të thotë edhe shumë ajete tjera tash mos ti ceki. Po ata e kanë qitë këto kusht të Kur'ani. Do të thotë në definimin e Kur'anit gjithçysh me cek se është mrekulli, mucjize. Për këtë shkak të ata, me momentin që pejgamberi nuk ka mucjize, të ata ndalën pejgamberlëkun e tina. Që do të thotë, nëse nuk kishte qenë Kur'ani mrekulli, ata pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i kishin qitë pikpyetje për shkak se Muhamedi alaihi wasallam nuk ka ardhur me ndaj mrekulli, sikurse Isa alaihi wasallam që i ngjall të vdekurit, apo Musa alaihi wasallam që ka ndarë detën dhe ka pas dorën kur e ka shtyr, ka nxirr dritë dhe shkopin dhe kështu me radhë, apo e filan e fistiku pe pejgamberve që Allah azza wajel ka cek mrekullitë tyre. Këta e lidhen pejgamberllëkun me mrekullin, ndërsa ahlus sunna wal jamaa nuk e lidhen, edhe pse ka thon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam hadith, ka thon nuk ndodh që Allahu me dërgu një pejgamber të nëj popull vetëm se ka mi jep minel ajati nga argumentet që ju minu bimi thilihi lë khalq. E besojnë zakonisht njerëzit dikon që vjen me qasi argumente. Ama nuk është kjo kusht i pejgamber lukët. I kuptut ndamjen, apo? Ndamjen, fillimisht, ato argumentet bazike dhe këto dytësore, tashin ato full të këto argumentet bazike që kanë tri, Kurani, Suneti dhe i gjmojnë. Kurani, thamë se është fjallë Allah subhanahu wa ta'ala, nga aj është i pare që ka full me te, e ka zbrit të kë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, që na e adhurojmë Allah duke i lezu shkronja të tina, duke i lezu atë, pastaj, thamë se, si pas një grupë të djetarve të sëllët kanon më vëndshëm, dhe të të duhet gjithësësi me shtu se është mrekulli, në vetje, pa dyshim që është mrekulli, pa ta thojnë që mos me pas mundësi dikush me ardhë me diçka të tillë, edhe se Allahu subhanahu wa taala e ka marrë mbi sipër rujtjen e tina, çuçet sa kemë dhënë në ajetin e surës Hijr. Kjo i sa i përket definicionit. Tash në çet pik në këtë Kur'anit do të më kuptu edhe disa sene. Në një do të më kuptu se ajetet e Kur'anit çush ndohen. Ka shumë ndonjë që ndohen. Ndohen ajetet e Kur'anit me kase dhe me dinase. S'po flasim për këtë. Kjo i përket shkencës së Kur'anit. Ndohen ajetet e Kur'anit ajetet të cilat janë ahkam, që flasim për dispozita, dhe ajetet të cilat flasim për akide, dhe ajetet të cilat flasim për kisa se lëmbia, dhe ajetet të cilat flasim për muamelat, skilje me njerëz. As për këtë lloj ndarje si na të fol. I na të fol për një ndarje që lidhet me shkencën e akides. Ajo është se Kurani në përmbajtjen e tij na ndohet në dy kategori. Ato janë ajetet të qarta, muhkemat, të qarta, edhe ajete mutashabihat që në shikim të parë për shumicën e njerëzve janë të paqarta. Mutashabihat, çysh mund të përkthej më ose në Kur'an se di çka kanë përkthyer këta përkthyesit, do të thotë ajetet të cilat po më jashtme, do të thotë nuk është shumë e qartë qëllimi me të. Apo po më jashtme është e kuptueshme, po kur ai sen i veshët e Allahut ka njëri pak të hafëdhë, ndalët të ta, mos nuk është qëllimi bashkë që kjo. Që kjo është, mu të shabi. Thotë Allah Azza wa Jall. Hu e ledhi enzel alejk el kitab. Në surën, Ali Imran. Allahu është ta që ta ka zbrit të librin. Minho ajatun muhkemat. Pri ti, ka ajetet të qarta. Kuptuhën. I kuptan, gjithë njëri që kuptan gjuhën arabe. Thotë Allahu Azza wa Jall. Hun në umul kitab. Aja është baza, shumica e Kuranit është e qartë për krejt. Wa ukharu mutashabihat. Dhe një pjesë tjetër, që do të pakic, mutashabihat nuk janë të qarta me shikimin e parë. Thotë Allahu Azza wa Jall në vazhdim të surës, në vazhdim të këtij ajeti në surën Ali Imran. Ata të cilët, fi kulubihim zeigun, fe jetë të biruna ma të shabaha min hu btiga al fitneti u btiga e të uile.
Ata të thotë në zemra të tyne kanë smundje për të Allah Azogjel. Thot të cilët këtu argumentet, ajetet e pa qarta, aty me i bojnë problem. Nuk thojnë, sikur se qyshtojnë ata që janë të zhytur thellë në dije, kullum min indilla, krejtion për Allah Azogjel, e besojnë edhe këta dhe këta. Këta ndalen edhe qka, janë isin që to më të shabihet, mi komentu dhe mi largun nga pamja aty në jashtme. Do të thotë, mu mundu me futën aty logjikën dhe mendjen e tyre. E Allahu Azza wa Jall, çu ka thon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thotë ata të cilët i dhara eitum alladhina yattabi'una almutashabihat, thotë si të shihni ata të cilët i pasojnë të paqartat e Kur'anit, thotë humul ladhina qala Allahu fihim fahdharuhum. Ata janë që Allahu ka thon për ta, rujuni prej tyre dhe largoni, largoni prej tyre apo keni kujdes për tyre. Që do të thotë Kurani është i qartë, po ka mbrenda disa ajete të paqarta. E që ato të paqartat, roli i atymve të cilët e besojnë Allahën. Dhe pejgamberin sallallahu alajhi wasallam është me thonë krejtjen prej Allahut Azza wa Jall. Si të nin lajmin që Allahu ka thonë dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë, roli besimtarit është që me thonë, semi'na wa ata'na wa ulaika humul muflihun, që është ka thonë Allahu në surën Nur. E ndëgjum edhe i nënshtruam me njëherë, këta janë Allahu po thotë ata të shpëtuam. Për këtë shkak, do të me ditë që në Kur'an ka muhkem edhe muteshabih. Kjo muhkem janë qarta, muteshabih të paqarta, e që nëse e lexojmë se këtë ajetin deri në fund, Allahu Azza wa Jall thot se dietarët kanë mundësi mi kuptu, sipas kërajetet të shumicës. Ndërsa sipas kërajetet që e lexojmë në Hafsa, Asim dhe disa tjerve, edhe dietarët jesin të pa aftë për kuptimin e disa ajeteve të Kur'anit dhe thojnë, këto janë vetëm nga ana e Allahut Azza wa Jall dhe Allahu është ai që i din, ndërsa ne nuk i dim. E ulemaja, të cilët kanë folur për këtë shkencë, çka kanë thonë? Kur'ani ka muhkem, e shumica është muhkem, qartë. Mutashabih, edhe mutashabih të paqarta, njerëzit nuk janë krejt në nivel të karshi këtyre ajeteve të paqarta. Ka të cilët me mund dhe me mësim e arrin. Ka të cilët me dua dhe me lutje, pasi që e kanë plotësu dijen, me dua dhe me lutje dhe me nënshtrim për Allah Azza wa Jall dhe me shprehjen e varfërisë si në aspektin e dijes, si në aspektin e dunjes, kur shprehen për Allah Azza wa Jall, Allahu ja mundson mi kuptu. Thotë edhe ka çka mahtas Allahu bi ilmihi, diçka që Allahu veçuat me dijen e saj, kërkosh nuk e din pe krijesave. E ulemaja, sikur në krye ty në Abu Bekr radiallahu anhu, ka thonën Allahu Azza wa Jall lehu sirrun fi kulli ma anzal. Allahu ka disa sekrete, disa fshehtësi në çdo libër që ka zbrit, thot wasirru Allahi fil Quran, dhe fshehtësia, sekreti Allahu në Quran janë fjalët Alif Lam Mim, Ha Mim, Nun dhe këto tjera. Do të thot kërkush nuk e din pse këto ajete janë në fillim të sureve. Kaf Ha Ya Ain Sad. Çka është kjo? I sheh shkronja kur far kuptimi nuk kanë? Atëherë kjo është ajo që kërkush, sado që të arrin, ndije, e një badet, e në qka dë, nuk ka mundësi me ditë kuptimin real të atymve, kjo është veç Allahu Azza wa Jall e din domethënien dhe kuptimin e këtymve ajeteve. Qa du të thotë kjo? Du të thotë që shumë për ajeteve mu të shabihat tek një grupi njerëzve, jenë tek shumica tjetër, ose tek ata të cilët e kuptojnë drejt Kur'anin dhe Sunetin, jenë muhkemat, qarta, nuk ka kur farë problemi, nuk ka kur farë problemin tu. Më zgjënohëm se kjo ajet është shkencë në veti, edhe krejt devimet të kapitulli emrave dhe cilësive të Allah të zhujel nuk ka orë vetëm se e ledhin jetë të biun e me të shabë hemin, ata tësët i pasojnë ato të paqartat e Kur'anit, që tu kanë nërshit krejt grupacionet, Allahu Azza wa Jall në rujt prej devimet nga haku dhe nga Kur'anit. Mësë mundoni të kuptoni ato të se të në dhjene Allah. Do të thotë çaja është kuptimi. Tash flasim menhegji i selefit karshi Kur'anit në tefsirin e tina. Do të thotë Kur'ani, tham se ka të qarta dhe të paqarta, dhe mundon pak me spjegu edhe pse nashta komplet nuk u sqaru mirë, për shkak që nuk është tema ju më bashaja. Kuptimet e Kur'anit, tefsiret, ulemaja kanë ndonë 4 forma se qysh njëri e merë informatat, ose qysh njëri e kuptën Kur'anin mirë dhe drejt. Kanë thonën, el Kur'anu ju fesëru bi arba. Kur'ani komentuat me 4 gjëra.
pse ka shumë po folim për Kur'anin, se na duhet me kuptu mirë se tash krejt ato sene që kena mi cek, që na vesh me thonë një ajet, tani mjafton, kur e din se çka do të thotë ajeti dhe çka do të thotë fjala Allahut Azza wa Jalla, dhe kur e komentojmë ajetin me fjalë të pejgamberit apo të sahabëve ose vetëm me Kur'an, e dim tani metodologjinë. Kjo është hala si hymje. Kur'ani komentohet me Kur'an dhe kjo e komentimi më i mirë. Do të thotë tefsiri i Kur'anit me Kur'an. Allahu Azza wa Jalla dikon në Kur'an e cik një tregim shumë shkurt apo një urdhër në mënyrë të përgjithshme. Apo shumë gjithëpërfshirëse, am që i thonë. Të më thonë, e lenë shumë ajeti e shumë i gjonë. E dikon tjetër, Allahu Azza wa Jalla e specifikon qëllimin prej ati ajeti. Apo e kalzon të regimin detajisht. Apo e kalzon kush është thonësi. E kështu më radhë. Do të thotë, ju fesëru lë Kur'anu bil Kur'an. Komentot Kur'ani me Kur'an. Edhe kjo u konë me tu da e vetë pejgamberit sallallahu aleyhi wa sallam që ja ka mësu umetit të tina që fillimisht nëse dën një ajet, këqyre, a mos Allahu Azza wa Jalla ka folën Kur'an dikon, sepse ai është që ka folën këtë ajet, edhe e ka sqaru dikon, atër nuk ka kush e sqaran fjallin e tina më mirë se sa vetë ai, subhanahu wa ta'ala. Për këtë shkak, fillimisht komentot Kur'an me Kur'an. Thotë Allahu Azza wa Jalla, thotë, kitabun uhkimet ajatuhu, thumë fussilet, milledun hakimin khabir. Kjo është në surën Hud. Libër që Allah dhëtë uhkimet jenë së qaru ajetet e tina. Thumë me fussilet. Pastaj që kësë qarimi është që Kur'anin natyra e tina përgjësisht është së qarume. Qështa? Se shumis ajetet e jenë së qarume. Thumë me fussilet. Pastaj që ajtë qarimi është ndo. Që kë fussilet ndamja të jebë me kuptu se dikun diçka që Allah Azza wa Jalla e ka lënë shumë të përgjëshme, dikun tjetër fasalehu, e ka zbërthy dhe e ka komentu. Dikun tjetër, diçka që ka aludun të, dikun e ka spjegu. Ju veç me aludu, dikun e ka sëqaru dhe e ka spjegu atë. Ka shambujt shumë për këto që pëthojmë, që te kuptojmë se, kure merë njëri një ajet, gjithsesi du të mimlje dhe ajetet tjera, pastaj me konkluzu, për diçka ose me dalë me konkluzu, ose me dalë me përfundim. Ndërsa nëse merë një ajet, atëherë, mundët njëri, jo me argumentu, për mundët me bu kufër duke mundu me argumentu me një ajet, një tem që ka ajetet shumë ta që e sëqarojnë atë qëllim. Për shembul, ajetet që e dini krejt, la të krabu sala, o entëm sukara. Mos ju afrën një namazit, duke qenë të dehur. Ajet i derogum është kjo surën Nisa. Po, mos ju afrën një namazit, nëse e merë, edhe me këto argumentuhësh, i bjenë se me falë namaz është haram. Allahu formën e njëtë ka thonën, la të krabu zina. La të krabu male ljetim. Shumë vene dhënë, mos ju afroni, mos ju afroni, mos ju afroni zinas, mos ju afroni pasurisë jetimet, mos ju afroni kësoj, mos ju afroni kësoj. A do të thëtë që aqeja formë që karë, mos ju afroni namazit, tash në zbën mu falë, ja, kë kuptim, së qarohet me ajetet tjera, apo me vazhdimin e vetë ajetet. Allah e zëgjel që thëtë në surën, fëvoj lullin musallin, mirë për ata që falën. Ajeti mirë për ata që falën. Do të thëtë mundal që të, atë jepë thotë mos u afrojnë namazit. Këtu mjerë për ata që falen, të thotë për del që haram është më falë, bile, është prej gjunave të mdoja për shkak se forma që ka ardhë, aludën një ndales të ronë. Po, kjo e së qarën vazhdimi i ajetit, apo vazhdimi i surës dhe kështu më radhë. Për këtë shkak, pa i mbledhën të ketë ajetit e një temës, nuk ka mundësi mu kuptu Kur'anit. Fillim është komentohet Kur'anit me Kur'an, për mos qaru mu kuptu mirë. Pastaj komentohet me sunnet të pejgamberit. Sallallahu alaihi wasallam. Thotë Allahu Azza wa Jalla. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Dhe ty o Muhammed, ta kena zbrit Kur'anin, dhikrin. Thot litubayyana lin-nasi, që tu asqarosh njerëzve ato që ta kena zbrit. Sqarimi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam bëhet vetëm me sunet tina, me fjallë tina dhe me vepra tina. Për këtë shkak, që ato që Allahu Azza wa Jalla ka zbrit, kush është mas mirë që na i kalzën njëve, është pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam, fjallët apo veprat e tina. Tek fjallët e pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam, nuk ka diskutim që jenë krejt legislatur për njëve, shëriat, dërsa tek veprat e pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam, është një pakic shumë e vogël që quen khasais e nëbi sallallahu aleyhi wa sallam, specifikat dhe veqërit e pejgamberit sallallahu aleyhi wa sallam, e atë nuk jenë të obligu me pasu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Për këtë çka komentohet Kurani me sunet, edhe
pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kanë diskutu ulemaja a ka komentu krejt Kur'anin apo ju. Thot Selman al-Farisiu radhiyallahu anhu, e ka komentu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam krejt Kur'anin. Thot Abu Dardaja, thot edhe për një plomb që ka fluturu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka komentu dhe na ka jap lajme. Ulemaja kur e marrin edhe i mbledhin ajetet që i ka komentu i ka bëu tefsir pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nuk dalin shumë. Do thot shumë pak ajete dalin. Unë e kam në libër që të më pranon Asad Abdulrahmanit, është komentimi i ajeteve nga ona pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Komplet vet pejgamberi që ka komentuar ajetet. Janë shumë numri i kufizuar me ajetet. Ulemaja kanë thonë, qëllimi i sahabëve ka qenë që ajetet të cilat janë të paqarta për neve. Ajetet të cilat na kena pas problematika pejgamberi ne ka sqaru. E tjerat nuk kanë pas ata, u kanë qartë për ta. Për këtë shkak, ai ka shumë me bubek ka thonë, vallai krejt Kur'anin ai ka sqaru, se ne kena pas 50 probleme, ato që ato 50 ne ka sqaru pejgamberi. Për këtë shkak nuk kena pas më problematika tjetër. Tjera, për këtë shkak kanë thonë, krejt Kur'an në e ka sharu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. A për neve, do të thotë që ne nuk e kuptojmë, ne kemi nivelin e dijes edhe të arabisht të sikur se ata, për neve do të thotë ato që i ka komentuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam janë ala rasi wal ain, janë parimore për mëmor, por nuk do të thotë që na më mjaftu vetëm me to, për shkak se ne jemi shumë të varfër dhe shumë larg nga kuptimi real i Kur'anit. Sani tret me të cilat me çka komentohet, Kur'ani është me fjalët e sahabëve, pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Se në shumicën ajeteve urdhri ja ju helledhine amenu është për sahabët, aty ju ka drejtu. Thët, jedhullune fihi dukhulen e walijen. Ata, në urdhrat e Kur'anit, hynë fillimisht. Ata janë të parë që hynë, në gjdo ajet ku Allah ka urdhru, apo ka ndalu, apo ka tregu diçka, sahabët janë ata të sëllët ju ka tabune biha. Aty me të sëllët ju ka drejtu fillimisht kë Kur'an. E që Muhammedin sallallahu alaihi wasallam aty ve jau ka lezu, e që Muhammedin sallallahu alaihi wasallam aty ve jau ka sqaru dhe jau ka komentu. Për këtë shkak, kuptimet e tyne në Kur'an jenë për neve të patjetërsueshme. Edhe nuk ka mundësi na me dalen me diçka që i kundërshtojmë kuptimet e selefit, në këtë rast të sahabëve, në ajetet e Kur'anit për shkak se ata për ta ka zbrit. Për shembull, qysh mundet me dal dikush edhe me ditë qëllimin e ajetit, një ajet që ka zbrit për dikën prej sahabëve, për shembull, për Ebu Bekrin radhiyallahu an, wala ya'ta li ulul fadli minkum wasa'a, në surën Nur. Dhe nuk i takon dikujt na për juve që është njëri me vlerë dhe me moral të lartë, me cilësi që synon kënaqësinë Allahut azza wa jall, që ta ndalej dikën, mos t'i jap dikujt mirësi, për shkak të një farë problemi të vogël, që shka ndodhë me Ebu Bekri dhe Mistah, Mistahun, kure ka full Mistah dhe qka. Ebu Bekri është betu që nuk jepi tash mu sadaka tina. Tash këtë rast, këtë ajet, nuk ka mundësi dikush me komentu më mirë se Ebu Bekri, se për te ka zbrit ajeti, a ju konë numre një për të slën ka zbrit ajeti, pastaj kjo është legjë për neve dherën ditë e gjukimit, ama aj është el muhatab bihi, aj është për të slën ka zbrit ajeti edhe e din më mirë. Apo, Ebu Ibn Abbas i thot se ajeti amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'ima yahdharu al-akhirata wa yarju rahmat rabbih, surën Zumar. Kazmrit kanë thonë për Osmanin radhiyallahu an. Ai i cili natën e tij ja kalon në qendrim në kom dhe në sejdë duke ju friksu Allahut azza wa jalla. Kazmrit për Osmanin, thot Ibn Abbas. Edhe në shumë numër i madh i sahabëve. Për këtë shkak ata të zot për të zot kazmrit ajeti, ata e kuptojnë më mirë sepse qysh ka thonë ai sahabia, wallahi hadhihi ma unzila illa ilayya. Qoftë wallahi ky ajet nuk ka zbrit vetëm se për mua, nuk do të thotë se për tjerë nuk është i vlefshëm, po fillimisht për mua. Ai për ata të cilët ka zbrit ajeti, janë që i kuptojnë më mirë qëllimet e ajetit se sa ata që vijnë pas. Për këtë shkak komentimi i sahabëve që na ka arrit neve, Ibn Abbasit ka arrit komplet. Ndërsa pjesërisht i këtyre tjerëve, sahabëve, atëherë nëse ky komentim i një ajeti të caktuar nuk kundërshtohet mes sahabëve, kam qëllimi nuk vijnë me di komentime të ndryshme, atëherë marrja e komentit prej tyre është obligim për neve. Apo kupton? Për shkak se nuk ka mundësi dikush me ardhur me një kuptim tjetër e që sahabët mos më të ditë atë kuptim se aty vetë i ka zbrit ky ajet. Sa ne tjetër duhet të ditën këtu është që komentimet e Kur'anit nga gjenerata e selefit e në mënyrë veçantë nga sahabët nuk janë lloj i kundërshtimeve që quhen el adodad, që kanë kundërthënie. Po është tefsir et-tanawwu,
tefsir komentim i lejshmërisë së ajete ajo don shumë sene, këta i nxjerrin tani 4-5 sene sipas nevojës, pastaj vjen dikush e plotson, pastaj vjen dikush e thotë se kjo ka ajete ka kuptimin shumë më të gjonë, ama nuk vjen dikush me thonë se ti ke thonë se kjo është ditë, ja, kjo është natë, thazon, që ka kundërshtim mes vetë. Dikush më thonë se është halal, dikush tjetër më thonë se është haram. Nuk ka kësi lloj komentimi tek gjenerata e sahabëve. Dalim te kategoria e katërt me cilën ose me çka komentohet fjala e Allahut subhanahu wa taala, e që këtu ketë janë parime bazë në akide. Është me fjalët e tabeinëve dhe tebi tabeinëve të cilët kanë ecë sipas rrugës së udhëzimit që e kalon Muhamedi sallallahu alaihi wasallam dhe shokët e tij. E sidomos me dresja dhe nxënësat e Ibn Abbasit radhiyallahu anhu. Për shkak se Ibn Abbasi është ai person që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka vendosur dorën kokën e tij dhe ka bëu dua, Allahumma faqqihhu fi din wa 'allimhu at-ta'wil. O Allah, mundësoja të kuptoj fen mirë dhe jepi dije të veçantë në komentimin e Kur'anit. Wa 'allimhu at-ta'wil. Mundësoja me kuptu Kur'anin mirë, tefsirin e tina. Për këtë shkak, ai kur ka komentu Kur'anin, nxënësat e tina, duke pas parasysh këtë hadith, jonkun ata të cilët çdo fjalë tina e kanë marrë dhe e kanë shënuar. Thot Said ibn, ata janë numri i madh i nxënësave, kryesorët janë Mujahid ibn Jabr. Mujahid ibn Jabr, ka vdekur vitin 102 mos gabofsha. Pastaj është Said ibn Jubejre, pastaj është Ikrime, pastaj është Ata, pastaj vin Shaabi dhe të tjerët. Ama kryesorët janë çeta të parë që i përmenda. Për këtë çka këta thot Said ibn Jubejri, tri herë e kam lexuar Kur'anin para Ibn Abbasit, thot edhe uqifuhu inda kulli aya. Në çdo ajet e ka lexuar alhamdulillahi rabbil alamin, e kam nol, kam thon çka është për çellim këtë, thot më ka komentu. Thot ka dal Ar-Rahman Ar-Rahim, thot e kam nol çka është për çellim Ar-Rahman Ar-Rahim. Më ka komentu thot Ibn Abbasi tri herë Kur'anin. Jo një herë, tri herë. Për këtë çka kjo që e ka ardhur nga këta, nga kjo medrese e Ibn Abbasit, është komentimi më i pastër dhe më i që thojnë arabisht yahdim al-maqsud, që i shërben kuptimet të drejtë të Kur'anit për çka është zbrit. E komentime të dy nuk janë këto komentime të gata 4-5 orë, por janë komentime dy fjalë, pesë fjalë, një fjali e gat, ama kuptimet shumë të mëdha, se dallimi i tefsirit qësaj me dresës, dhe ishtë ashe fulla, kjo quhet tefsiri me të trashigume, me dije, pej sahabëve, pej pejgamberit, pej tabimve dhe kështë marat. Ndërsa komentimi kër është fillu me dresja që quhet me dresët të raj, komentimi Kur'anit veç me logikë të shëndosh, e kom qëllimin pa argumente, pa e ditë se që ka thonë pejgamberi, që ka thonë Ibn Abbasi, që ka thonë filani, kjo komentim tani ka prunë vetë edhe disa të meta për shkak se pa e ditë që ka thonë ata, komentimi jot këtu ka ardhur shpesh në kundërshtim. Për këtë shkak, ulemaja kanë mshelën këtë derë. E komentimi i sahabëve dhe gjenerata të para u kanë komentim për me punu. Për shembull, njëri prej tyre ka thonë inna Allaha yuhibbul muhsinin. Allahu i don bamirësit. Çuçi ka komentuar këtë ajet? Nuk ka dalë me kon inna Allaha, më janë nisën në aspektin e çuçi komentojnë këta të mëvonshmit. Më ka thënë se kjo është parathënia, kjo është e ka thonë, kun min el muhsinin, li enna Allahe ju hibbu el muhsinin, la li e gjri l'ihsan. Ka thonë, bëhë pëjtë mirëve, për atë në që bënë mirë, përshkak se Allahu e dënë mirësin, jo përshkak të mirësis. Jo që, dikush me thonë që ja pa është hajrin këti në anikën, ja, ti bëhë i mirë, bëni tjerëve mirë, përshkak se Allahu i dënë këta, e jo përshkak se tashe hajrin dikush ose i ndihmon dikuna tjetër. Ndërsa ata të cilët kanë më vonë i kanë kthyr gjurmët e ajeteve ku reflektojnë, ndërsa se kanë kthyr qëllimin e ajeteve që ka zbritur për tu. Apo kuptoni? Çi kjo dallon me dresja e që quhet medresa e tefsir bil ma'thur, tefsiri me të trashëguar nga selefi, edhe tefsiri i atyre që e bëjnë tefsir me ra'i ose me aspektin racional pa u bazuar në fjallët e selefi. Që kjo saj për këtë Kur'anit? Në thash shumë shkurtimisht se ko shumë që ka me full. Parimi i dytë, baza e dytë, me cilat në argumentojmë në qështet akides është suneti pejgamberit
صلى الله عليه وسلم. Dhe për atë se suneti është wahi, si kurse Kur'ani, ka ajetet shumëta, thotë Allahu Azze u Gjell, në surën Nejm, ajetet 3 dhe 4, wa ma jëntiku anil hawa in hua illa wahi juha. Dhe Muhammedi a.s. nuk flet nga veti atina, vetëm se atë që Allahu Azze u Gjell ja shpal. Thotë Allahu Azze u Gjell, në surën Ahzab, wa dhkurna ma jutla fi bujutikun min ajati Allahi wal hikme, i drejtut grave të pejgamberi sallallahu aleyhi sallam, nonave të besimtarve, i thot, u edhkurne, ledzajni, përkujtojni, tregojni tjerve, ato që ka Allahu pizbret në shtëpit e juve nga ajetet. Do thot, ka ndodh që ka zbritën ajetet shumë ta, pejgamberi sallallahu aleyhi sallam duke qëndru në shpit në njënën pej grave, tek në njënën pej grave të ti. Allahu për thot, kalzajni ato ajete që i kanë zbritën, edhe kalzojni wel hikme, edhe urtësi. Ka thonë Imam Shafiu, ka thonë krejt ulemat të cilat i kom në nëzonune, që kom morë për të një dhije, thot e komentojshin wel hikme, urtësi, është përshënëm suneti pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Për këtë shkak, Allah i ka urdhru gratë e besimtarëve, mi kalzu ajetet, edhe mi kalzu sunetet e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që jenë shpe me gratë e tina, se mujnë mi umshef ato sunet e njerëzve, për shkak se nuk e shojnë jetën privatet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe gjendja reale e gravet pejgamberit sallallahu alajhi wasallam të kallëzon që ato mas njëri kanë kuptu se Aisha radhiallahu anha e transmeton një të tretën e sunetit, e transmeton 2210 hadithe, krejt që ka të bëjmë me jetën private, krejt që ka të bëjmë me qështjet e pastërtis, krejt që ka të bëjmë me sjellën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam brenda katër mureve, ajo e transmeton radhiallahu anha. Për këtë shkak kjo aludon se e ka kuptu mesajin a jetit që shpallja është edhe ajo që i vjen me wahi si Kur'an, po shpalli është edhe ajo që i vjen me wahi, po që është praktik dhe fjale pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam hadithin e Abdullah ibn Amr ibn Asit, kur e ka shkruar çdo sen që ka thonë pejgamberi alaihissalam, kanë disa kanë ngrit dyshime se nashta Muhamedi alaihissalam mund të më fol kur është disponim edhe kur nuk është disponim, kur është i mërzitur apo kur është i hidhur dhe kështu me radhë. E ka pyet pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, pejgamberi alajhi wasallam ka thonë: "Uktub fa walladhi nafsi bi yadihi, ma yakhruj minha illa haqq." Shkruaj o Abdullah se pasha atë që jeta jam është në dorën e tina, nuk del nga kjo, nga goja, vetëm se fjale vërtet dhe hak. Që do të thot? Shpallje. Ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në një hadith që aludon se gjithë fjale tina është shpallje, ka thonë: "Inna ruhal qudusi nefethe fi rau'i." Me të vërtet, Meleku Gjibril, shpirë t'i shajnë, thot më ka inspiru në zemrën teme. Se enë nëfse lën të mu të hëtta të stek mile rizqaha, fët të kullaha o e gjmilu fët talëb. Thot se gjdo shpirët nuk ka me vdek, për deri sa nuk e merë rizkun e vetë, nuk e plëtson atë, nuk e përsos atë, ose nuk e sos atë. Thot, keni frikë Allahun dhe lypeni me të mirë rrezikun. Ku argumentojmë se është wahi, se këtë fjalë pejgamberi se ka thonë përderisa nuk ka ardhur Xhibrili dhe mja mësu pejgamberi sallallahu alejhi wasallam dhe mi ardhur inspirimi nefethe fi rauhi. Do të thonë mi ardhur frymëzimi në zemrën e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam. Çdo të thotë se çdo sen që ka thonë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam nuk do të thonë çdo herë me kallëzu se ardhur Xhibrili më tha, po na pe kuptojmë se ai nuk thot vetëm se kur i vjen shpallja nga ona Allah subhanahu wa ta'ala. Edhe i gjmoja e umetit është që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe shpallja tina është wahi nga ona Allah të zohëzhel, edhe është e vlefshme në legjitimim, dhe më thonë me bodi shka halal dhe me bodi shka haram, si kurse Kur'ani në të njëtën rang. Ka orën hadithin e Ma'di Kerib, apo lezohet kuj emri sahabis, Ma'di Yakrib. Dy formë më dhësh me lezohu. Ku lezohesh Ma'di Kerib du të me lezu, sepse Ma'di dal, është me kesre, shkurja pasaj është ja. Kur vjen mas kesrës ja, zgjaz dhe pu, i buhët. Kur e thu, Ma'di Kerib du të me lezu, përshkak se këtë ja në shtinë në funksion si shërbjuse për me zgjat in. Nështë kur lezuhet Ma'di shkurt, jeja merë një vokal, quhet Ma'di Yakrib.
Ma'di Yekreb, dy forma le zotë emri tina. Kjo është një vend në Jemen, Ma'di Yekreb, Ma'di Kereb. Kjo koni atjehit. Kjo të nësmetën një hadith nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thonën, ka me ardhë një ku. Thot, keni me pa një njëri, Sheba'anun ala eriketihi. Një njëri thot, Sheba'an. Kjo është që me eron. Sheba'an, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, cilësia atje që ka me nisë me shpik për pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe me akuzu dinin, është që është i ngopur. Një njëri që është i ngopur, i ngit. Dhe më thonë, i ka të mirat e kësaj dynjaje. Sheba'an. I ngito. Që do të thot sahabët e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, si unë kun, 24 orë gjithë ngit, të ngopur. Thot, mu teki unë ala eriketihi, u pështetën, më thonë, ingit, ingopën, edhe në pështetë, do më thonë të pushu, shtu të bo qef, thot, edhe i thot tjerve. Ma u gjithë të më fi kitab illahi, min halalin fa ahilluh, që ka të gjoni në kuran halal, konsiderajni halal, mëse këshoni që ka thonë pejgamberi në sunetën, thot, o ma u gjithë të më fihi min haramin fa harrimu, dhe që të të kurani se është haram, thot, konsiderajni haram, dhe mos u merrni me fjalë pejgamberit dhe mesën e tjera. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ala ma harrama rasulullah kama harrama Allah. Thot dhe dijeni se ato çka e ka bëu haram pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, është sikur se ma pas bëu haram Allahu azza wa jalla. Do thot ajo çka pejgamberi ndalën është drejt për së drejti sikur se ma pas ndalu nga vet Allahu azza wa jalla Kur'an. Dhe ato që të urdhëron apo të lejon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është një sikur se më pas leju Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe për këtë në kena hadith e Abdullah ibn Mesudit, që i ka malku ato që i nukin vetla, po, edhe ka, është betu se në Kur'an është, edhe ajo gruja së në ka gjetë në Kur'an. E ka ledzu disa herë të regimi, është i një, e tash nuk po du me zxatë me të regim, ka thonë nuk e gjetë, a tri herë e kom bohatme, nuk ka, kësi ajeti, thot, a nuk e ki ledzu fjallën, Allah të zëgjelë surën Hashar, wa ma atakum ur-rasulu fakhudhu wa ma nahakum anhu fantahu. Ato çka ja u jep pejgamberin merrni dhe ato çka ju ndalën ndaloni dhe largoni prej saj. Ka thon po, e ka thon pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i ka mallku ato që i nukin vetullat. Për këtë çka do thot e kanë konsideru, çka dashta me këtë shembull, që e kanë konsideru sahabët vet në praktikën e tyre që urdhri pejgamberit sallallahu alajhi wasallam nuk ka dallim sikurse urdhri Allahut azza wa jalla. Ndalesa e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam është ndalesë sikurse më pas që në Kur'an edhe nuk kanë dallim në forcën argumentuese, do të thot as për obligim, as për ndalim kur gjë hiç. Kjo sa i përket kësaj që tham për sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam shkurtimisht. Po duhet me ditë gjithkon ku përmendet suneti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është për qëllim ajo çka është e vërtet e sahih min e vërtet nga suneti. Jo çdo sen që i vishet pejgamberit dhe ka thon pejgamberi. Ja, do të më konën e vërtet, mu transmetu me plëcu ato kushtet që më qënë me qenë hadithi sahih apo hasen, pastaj me qatë hadith në argumentojmë. Me përjashtem, qka është përjashtimi? Nëse prej sahabëve të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, është dëshmu se është një praktik e caktume. E që jo praktik njëve ka ardhen në formën mutawatir, në formë gjenerat pas gjenerate, numër i madhe kanë transmetu, ama ne nuk gjojmë hadith me senet dëvërtet që vetë pejgamberi e ka praktikuate. Ama e gjojmë praktikën, e përhapur, krejt sahabët e kanë praktiku, tabend, dhe kështu më radhë, e ne kur dojnë me zburu, ku e ka bazën, e gjojmë që ka hadith të dëpt, që e ka praktiku pejgamberi, ne i thojnë hadith e është të dëpt, po meselja ka i gjma. Do të thotë s'ka pas kërkush as prej sahabëve, as prej tabinëve, as prej tjerëve që e ka kundërshtu, atëherë na këtë e pranojmë, edhe nëse baza argumentit tina mundet me kon veten e tina i dëpt. Kjo është pak meselë që ka të bëjë më shumë me çështet e usulit. Baza e tretë, edhe me të inshallah përfundojmë, që na i pranojmë informatat që ka vinë nga ajo, janë të folë komplet ato al-masadir al-asliya, ato tri parimet që janë bazike, Kurani, Suneti dhe Ijmaja. Nuk kena dalë të këto tjera të cilat janë plotësuese, që janë natyrshmëria e pastër dhe mendja e shëndosh. Jina tek këto të parat. Ijmaja. Kjo ijma, që dhe thët? Ijma në aspektin gjuhë, dhe thot nishka mu të bu, mu bu kalablak. A në aspektin shëriatek, ijma e ka kuptimin. Dhe thot, në të gjitemi a,
مجتهدي أمة محمد صلى الله عليه وسلم بعد وفاته في عصر من العصور على أمر من الأمور. إجماع تاش متوبو مبلغ إذا يكا كبتي من الدوت تش أيانا برشتات نيذا يكا كبتي من الاتفاق دمو ثونا المراء ويدي بردشكا علماء يثوني الدفنيسيون إجماع أيا أشت që të binë në ujdi ulemaja të cilët i plëtsojnë kushtet e ijtihadit, do më dhe ulemaja të cilët i njojnë Kur'anën dhe sunetin mirë, që të binë ujdi krejt për një qështje prej qështjeve, në një shekuj për shekujve, pas vdekjes pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për një hukëm. Nëse një shekuj për shekujve, krejt ulemaja që në mujtë të hidin, që njojnë Kur'anën dhe sunetin mirë, dhe njojnë ato parimet bazë, që do të me kuptu Kur'anën dhe sunetin. Pas vdekjes pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, binë në ujdi dhe thonë se ç'kjo hukmi që saj është haram, atëherë ne kena farz dhe obligim bile kundërshtimi tina sipas shumicës dietarëve mund të njerëmi me çit prej dinit bile, nëse e kundërshtojmë këtë urdhër për shkak se ne na të pasu të obliguar me pasu me ndje këtë rrugë. Ku është argumenti që ne na të obliguar me pasu këtë rrugë e që kundërshtimi mund të më na çuë me dal pe idin apo me na çun zjarr. Thot Allahu Azza wa Jalla në sura Nisa: "Wa man yushaqiq ar-rasul min ba'd ma tabayyana lahu al-huda." Dhe ai që e kundërshton pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, pasi që ju ka sqaruar atij në rrugë e drejtë. "Wa yattabi' ghayra sabil al-mu'minin." Dhe e ndjek një rrugë tjetër përveç rrugës së besimtarëve. Çi kjo? Dhe ndjek një rrugë tjetër përveç rrugës së besimtarëve është argument se ixhmoja është parem bazë, pej bazave të argumentimit në fe, dhe se kundërshtimi i tina dhe të thëtë, nuëllihi ma të wella, o nuslihi gjehenne mëse atë mësira. E lojmë atë në qatë kundërshtimin e vetë, dhe e rinjallim atë në gjehenem, ose e fusim atë në gjehenem, dhe sa vend keq është aj. Që dhe të thëtë, kundërshtimin e rrugës së besimtarve e ka krasu me shkumje në gjehenem. Që do të thotë që kjo rruga ndjekja e kësaj rruge nuk është nafile, nuk është e mirë, po është obligim farz. Që do të thotë nëse se pason këto, dihet që kemi qenë në zjarr, se Allah nuk ka cek diçka mes dyve, këtyve dyjave. Ka thonë ose e pason rrugën e tyne, o e jetëbi, ghejra se bili muminin. Ndjek një rrugë dikon tjetër, përveç rrugës e besimtarve. Thotë Allah Azza wa Jalla, e lojmë në ato natë rrugë, por e rinjallim ose e fusim në zjarr xhehenamit. Që do të thotë Ijmoja, Imam Shafiu, rahimullah, me qëtë ajet, argumentan se ijmoja është një pej burimeve të përera të argumentimin shëriat që nuk lejohet kundërshtimi i ti. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, një hadith që është hadithi shumë i njohur, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, inna Allahe la yajma'u ummeti ala ad-dalalati abada. Në rivajt ka ardhë abada. Allahu Azza wa Jalla nuk e bashkon ummetin tem në humbënier asnjëherë. Do të thotë nuk ka mundësi ummeti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam mu bashku krejt ummeti për një sen që është halal, mi thon haram. Apo për një çështje që është haram, mi thon halal. Apo një çështje që është e dinit, mi thon kjo s'është e dinit. Dhe kështu me radhë. S'ka mundësi. Pse? Se Allahu Azza wa Jalla e ka marrë premtimin prej atyre që ka jap dije se la tubayyinunahu lin-nasi wa la taktumuna. Në surën Ali Imran. Allah ja ka marrë premtimin atyve që i ka jep dije se letu bejinun në hullin nësë. Kini mi asëqarua dije njerëzve. Uala të këtu mune dhe s'kini me mshif. Për këtë shkak, aj që e mshif dijen që Allahu Azzurin e ka obligu mi asëqaru tjerve, Allahu atë rinjall me atë shukun që e ka krasu në surën Araf, që ka thonën, fe me theluhu ke me theli kelb. Shembulli atin është si kushtë dhe shembulli një qene, që ka pos dije, o me dija tina si ka bukur vërdo bije. Për këtë shkak, Allahu Azza wa Jall, ai që ka dije dhe më shefate, e konsideron me këtë kategori të njerëzve. A u kuptu i gjmoja shkurtimisht? E i gjmoja për të zlën najna të full në kapitullin akides, ka të bëjmë me i gjmon e sahabëve të pejgamberit, sallallahu alaihi wasallam, tabirve dhe tebi tabirve. Po sahabëve të pejgamberit, sallallahu alaihi wasallam, hen i gjmoja aty në pahilaf. Nuk ka kërkush që i ka kundërshtu. Nuk ka kërkush që ka dyshu se do të me marrë apo s'do të me marrë. Ndërsa tek ijmoja e gjeneratës së tabinëve, ka pak kundërshtim. Gjeneratës së tebi tabinëve, edhe te poshtë ka kundërshtim tani. Për këtë shkak na bëdhëm pasimi i ijmos, asaj që ka qenë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, dhe shokët e tina, ata që kanë jetu, dhe kanë pa pejgamberin, dhe i ka zbrit për ta Kur'ani, që kje gjenerat, kur bashkuam dhe thonë që shto, si kur,
kur të folin, sikur kur heshtin, për neve është argument i pakundërshtueshëm kjo. Për shkak se ata edhe kur kanë fol, edhe kur kanë hesht, vetëm se me dije, vetëm se me urdhër ose kanë fol ose kanë hesht, nuk ka mundësi me dalë me diçka tjetër. Nuk ka mundësi ata me hesht për shkak të frikës, nuk ka mundësi ata me hesht për shkak të dynjes, nuk ka mundësi ata me hesht për shkak ndaj politike të caktuar, që shtojnë disa grupe të devijuar të cilat thonë se Khilafeti u konë një Aliut radhiyallahu anhu, po kanë hesht sahabët janë një Abu Bekrit. S'ka mundësi. S'ka mundësi për shkak se umeti nuk të bëhet në, nuk ka mundësi u mbledh dhe më ra u i di për diçka që është e kot dhe batil, duke i di se filani është më meritor për këtë çështje. Deri këto po e lojmë për shkak se mundet edhe kuha e namazit më afrushëm. Kjo sonte keni hymje më shumë e përgjithshme për çështjet e argumentimit tek ahlus sunne wal jamaa, sin çështjet e akides, sin çështjet e fekut të tjera, e që është e patjetërsueshme për çdo kënd me ditë, për shkak se mos më lejon mu bë në mjet në dorën e dikujt na që është qëllim keq, e neve më na pruni argument që nuk argumentohet me të, apo më na pruni diçka që kundërshton ixhmaun e sahabëve, edhe tani më thonë që na unë po më kundërshtoni mua ose nuk po pranoni argumentet që ju kam sjell. Por këtë çkak duhet më ditë edhe pse ndoshta nuk është natyra e dersit imanor, po këtu janë sana shumë më me rëndësi. Kur kanë shku, t'ju tregoj edhe këtë tregim edhe të përfundoj kur kanë shku tek El Muzani, nxënës si Imam Shafiut, rahimahullah. I kanë pyet, kanë thonë, e la tu elifu fil wara, pëse s'me shku një libër që pa dojnë me wara. Wara, dhe të tëtë, qysh mu largu pe qështjeve që mujnë me të bo dëmë na hiret, të qysh mu më bo zahid, asket, të milion, diso sene, anë i këni. Ka thonë, kad e leftu fil bujur. Ka thonë, e kom shku një libër në qështjet e eshit blerjes. Ka thonë, për në pëtëm se s'me shku një libër për qështjet e zemrës, të zketu nefës, me pas tru zemrën e me pas i badetin ma kualitativ. Ka thonë, e kom shku dhe, kom shku në qështjet e eshit blerjes. Se ka kuptuaj. Ka kalzu e... Aj, shumë qartë ja kalzu. Aj, cilë nuk i intereson që dheri atina, nuk i intereson se që ashtë të ngoj. Qysh ka mu kona juare? Qysh ka mundësiaj mu largu pe haram? Qysh ka mundësiaj? Do të thot, do të mi ditë këto sene gjithësësi. Për me njoftë në pasaj akidën mirë, për me njoftë në pasaj me thotë në argumentimit. Me ditë se që a Kurani. Nuk është veç me ti kalzu me ti mojë dirë se të slatë të shtin me qajt, ama ti nuk e din se qka është qatë aprish namazin, qatë aprish namazin, qatë aprish akidin, qatë aprish akidin, qka të nëzirë pe i dini, qka të shtin din. Ato dirë se e kanë venin e vetë, këto dirë se e kanë venin e vetë. Metoda e selefe që ka qenë, metoda që ka cek Abdullah ibn Mas'udi, hadithi është në Bukhari. Ka thonën, kanë në nëbiju sallallahu alaihi wasallam, jetë e khawaluna bil me u idhati khashjetës se ame. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka jap këshilla derse imanore, thot jo shumë shpesh për shkak se u tut mos po na çan deri mu bë monoton. Tu i ni keq ato informata do thot çysh mu tut e çysh kështu kështu. Pejgamberi alaihi wasallam ni herën jo vdi ka marrë veç asë këshilla. Domthon derse imanore për çështje të tezkies pejgamberi alaihi wasallam ka marrë ni herën jo. Ni herën jo. E kreta ato derse tjera merrani Buhariun, kështu rënë çka janë. Ni kitabur riqaq është Buhari. 96 kapituj tjerë janë këta ahkam. Ka akaid, ka halal, ka haram, ka gjyeti, ka tregti, ka shit blerë, ka çë do thot, çto janë baza e shoqërisë. Ata të cilët i kanë hedh kret këtu, e kanë marrë vetë çështjet e pastrimit të zemrës, janë bosë sufije. Te ata domun nuk aja han haramin më të madh kamotën. Edhe e lën forzën më të madh, diçka pe forzave, për shembull çu shkonën ku han Xhezair kanë lënë xhihadin, çu kon ku ka xhihadin, duke u mirë me ngrehtë spi me budhikër. I ka hupën atyve busulla. Për këtë shkak na duhet me ditën çdo njerëz më japën hakun. Çështjet për akide këtu janë pak trona anë këni, po duhet më kuptosë mbi çto mvarret stabiliteti jot çështjet e akides. Ato tjerat e kanë vënën e vet, ama ju mi smadhu. Allahu subhanehu ve sellem ala nabina Muhammed.